Për Ajsa Zjati, Big Brother VIP Albania është kthyer në një nga formatet më të dashura për publikun shqiptar. Fituesi u shpall më i dashuri i publikut për këtë sezon, Luiz Eli. Ai dhe Kiara po ashtu kurorëzuan dashurinë e tyre me martes, ndërsa çifti fitoi edhe një pushim për muajin e tyre të mjaltit, në një nga resortet më luksoze në Bodrum dhe Antalya. Është pikërisht një nga resortet i cili njihet në mbar botën si Mi i Shtrenjti, Rixos Hotel, i cili do mirëpres çiftin.